E vërtet a im është puna, sakrifica, ta artirë malmama që ka dy fjalë pas lajmeve të rreme që e lidhin atë për pastrim parash, malmama që ka reaguar pas lajmeve të fundit që kanë qarkulluar në rrjet për të, producenti dhe trajneri motivues deklaron se të gjithë lajmet në emrin e tij janë të rreme dhe u bën thirrje subjekteve të përfshira të përgjinishtrojnë dhe fshinë çdo lajm në të kundër do përballen me ligjin. Ermali thekson se vërtet ati është puna që bën sakrifica dhe arti, teksa shkruan, përshëndetje të gjithve, nisur nga një lajmë i rrem që po qarkullon së fundmi, dua të bëj një sjarin për fansat dhe dashamirësit e mi, gjithashtu kam një kërkesë të drejt për drejt për të gjitha ata që në mënyrë të qëllimshme ose prej mungesës së profesionalizmit, kanë kontribuar në shumë fishimin e kësaj të vërtete. Nuk jam i përfshirë në asnjë skem pastrimi parash dhe nuk kam bërë asnjë shkelje ligjore, ndryshe nga çfarë po përflitet. Një informacion i rrëmi shpërndar nga disa media dhe gazetar, të cilët kanë shkelur me të dy këmbët etikët dhe parimet e profesionit të tyre, ka shkaktuar dëme psikologjike, morale dhe ekonomike. Për rjedhoj u bëj thirrje që të përgjinishtroni dhe fshini të gjithë lajmet në adresën time lidhur me këtë çështje, pasi në të kundër ndaj çdo subjekti të përfshirë do ketë një ndjekje ligjore ku secili do përballet me pasojën që parashikon ligji, ndërsa atyre që janë angazhuar në fyerje dhe shpërndarje të gjuhës së urrëties, dua t'u them se nuk është kjo mënyra për të ndjerë më mirë apo për të ngushëlluar veten. Kush ka të vërtetën në vete nuk i trembet asgjëje, dhe vërteta ime është puna që bëj sakrificat e mija arti im. Në fund duhet të mbyllë me një lajm të mirë për të gjitha ata që më kanë mbështetur në këtë ditë dhe që kanë qëndruar pran meje. Shumë shpet lansoj dy projekte të reja filmike, do të shihemi në trajnimet për vetë zhvillimin dhe në shumë projekte të reja që do të zbulojmë në muajt në vijim. Këto janë punët e vetme që di të bëj dhe falë tyre gëzoj këto që e kam. Shihemi së shpejti, përfundoj deklaratën e Ermalit, teksa mësohet se njëri prej filmave do të jetë 2 gishtë mjaltë 2 në bashkëpunim sërish me Elvana Gjatën.